Me një përvojë të gjatë në gazetari, një nga gjërat që Elona Meço ka mësuar të bëjë shumë mirë janë pyetjet e duhura në çdo rrethan dhe për çdo politikan në ekranin e RTSH1. Këtë përvojë Elona do të na përcjellë përmes intervistave në sezonin e dytë të emisionit të saj pa censurë. Emisionin i sot në mbrëmje dhe i ftuari i parë është ish ministri i jashtëm Ditmir Bushanti, një përfaqësues i Partisë Socialiste, por që ishte gjërat ndryshe nga kryeministri i vendit. Hapat dhe veprimet në kohën e duhur. I ka marrë këto qeveria ndërkohë? Nuk i ka marrë, së nëse do t'i kishte marrë, nuk do të kishim bërë këtë bisedë. Elona Meço e fton publikun të mos heqë dorë nga ndjekja e politikës. Emisioni është ndërtuar për të bërë pyetjet e duhura, njerëzve të duhur, njerëzve të rëndësishëm të politikës dhe të aktualitetit, megjithse njerëzit mund të jenë të lodhur disi nga politika, pasi ajo her pas here është treguar edhe zhgënjyese. Por në fund të fundit ne duhet të kuptojmë që është politika ajo që merr vendimet për ne. Dhe ne përmes këtyre intervistave nxjerrim në panë se këto vendime kanë qenë të mira për ne si qytetar. Përmes intervistave në emisionin pa censurë, un tentoj që të shkoj drejt së vërtetës, pavarësisht se kë kam përballë. Kështu që përpiqem që t'ju shpjegoj njerëzve atë që ata duhet ta dinë dhe duhet ta dinë ashtu siç është, pa kamuflime, pra pa censurë. Emisioni pa censurë do të transmetohet çdo të premte në ora 20:35 në ekranin e RTSH1, një kohë kur të gjithë janë qetësuar nga vrulli i javës dhe kanë një mundësi për të kuptuar e për të reflektuar mbi ngjarjet e politikës dhe aktualitetit.